Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Burri futet për të vjedhur në shtëpinë të moshuarës në Britani. Kamerat e sigurisë filmojnë gjithçka. Kamerat e sigurisë të instaluara brenda një shtëpie private në Devon të Britanisë së Madhe kanë fiksuar momentin kur një person futet për të grabitur në shtëpinë e një 87-vjeçareje. Sipas mediave të huaja, 40-vjeçari Dean Lennox u fut për të vjedhur në shtëpinë të moshuarës. Ai mori nga shtëpia e të moshuarës një unaz rreth 100 euro dhe portofolin e bashkëshortit të gruas, i cili kishte ndërruar jetë disa kohë më parë. Mediat shkruajnë se burri do të kishte grabitur të tjera orën di nëse alarmi i shtëpisë nuk do të aktivizohej. Raportohet se 40-vjeçari është arrestuar nga policia dhe është marrë mbrapsht çdo gjë që kishte vjedhur. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.